Mirë mbrëma të gjithëve. Buxheti i Kosovës për 2018 do të jetë temë emisionit sonte në subvencion. Çfarë ka parashikuar qeveria e Kosovës? Një buxhet konsumues apo një buxhet zhvillimor? Për këtë temë do të diskutojmë me të ftuarit tanë në studio, zëvendës ministrin e financave zotin Fatmir Gashi. Mirë mbrëma, zoti Gashi. Mirë mbrëma, që gjithë. Deputet në Lidhjen Demokratike të Kosovës në Kuvendin e Kosovës, Hikmeti Bajrami, mirë mbrëma, erdhët, dhe ish ministri i Tregtisë dhe Industrisë. Si dhe kryetarin e Aleancës Kosovare të Biznesit, zotin Akim Shahin. Mirë mbrëma, zoti Shahin. Mirë. Po fillojmë ju, zëvendës ministër, parafërsisht kemi një buxhet me parametra të njëjtë pas sa mujta me pa në vlerat e investimeve kapitale, kategorinë e pagave, të meditjeve. Mirë po, cila është esenca në thelb, çka dallon ky buxhet nga viti i kaluar përveç krijimit të ministrive të reja dhe buxheteve ekstra për këto ministri? Faleminderit buxhet. Kështu, ky buxhet është i konceptuar në gjendjen reale të ekonomisë sonë, në ato që na sot mund të mbledhim nga taksapaguesit, duke pasur çdo herë parasysh që nuk guxojmë, as nuk do të ndodhë që të ngarkohen prodhuesit tanë apo biznesi janë me taksa më të larta se ato të cilat janë të konceptuara deri më sot. Ky buxhet ka filluar të përpilohet që nga maji i këtij vitit, me qarkorën e parë buxhetore e cila ulshu në harmoni me kornizën afatmesme të shpenzimeve. Domethënë, nga maji ky buxhet fillon të ndërtohet dhe të gjitha institucionet publike kanë paraqit kërkesat e veta në ministri, janë bë dëgjimet publike në ministri dhe pas të gjitha këtyre kemi ardhur deri te një buxhet. Buxheti është i hartuar në atë mënyrë që i ka planifikuar të hyrat, të cilat kësaj vjet janë 1 miliard e 829 milion euro të planifikuara, dhe planifikimi i tyre vjen thash pa rritjen e politikës fiskale as të 1% me lirime të sektorit të prodhimit, të gjithë ata që importojnë lanë parë dhe gjysmë produkte dhe që përdorin lanë të ndryshme djegëse për prodhim janë të lirume prej tatimeve doganore, dhe para herë në Kosovë futet në jetë që ata të cilët importojnë landën e parë nuk e paguajnë të vëshejnë në dogan, për e paguajnë në inputet e veta, në prodhimet e veta, pasi që të kryhet prodhimin. Domethënë, këto janë ato masat të cilat janë ndërmarrë për me realizu këtë buxhet dhe mos më shku në buxhetet të cilat munden me rritje të politikës fiskale, me ngarkesë barë të re të prodhimit të ngritet niveli i tij. Dëgjoni, kërkesat për këtë buxhet që kanë ardhur nga institucionet publike kanë qenë diku rreth 5 miliard. Dhe ne odashtë të akomodohem në 2 miliard e 82 milion sa janë të tërë shpenzimet. Duke marrë parasysh që çdo herë duhet të kemi në fokus rregullën fiskale, e cila nuk lejon të ketë deficit mbi 1.7% të GDP-s, dhe që gjendja llogarisë bankare në fund të vitit nuk guxon të jetë mbi 4.5% e GDP-s, është konceptu ky buxhet me qëllim që të dy parametra kryesor nuk bën televizin nga këto përqindje, për arsye se e kemi fondin monetar ndërkombëtar i cili e monitoron dhe nëse ne nuk ju përmbajmë këtyre gjërave, atëherë kishim pas pasoja tjera të cilat do të ishin shumë domethënëse për ekonominë tonë. Do të thotë me gjithë diferencën prej mes të hyrave dhe shpenzimeve prej më shumë se 200 milion euro, ju keni konceptuar edhe bilancin bankar. Kështu është. Por edhe që të mos të kalohet vlera e parapam e deficitit tregtar, deficitit buxhetor. Deficiti buxhetor është 112 milion euro. Ne kemi parapar për mbulimin e këtij 2 miliard e 82 milion eurove, e kemi klauzulën e investimeve 62 milion dhe 86 milion janë parapame të na vinë nga Agencioni Kosovar i Privatizimit, ku shfrytëzoj rastin të informoj që ka filluar ndryshimi i ligjit, ka kalu në Komisionin për Buxhet dhe Financa, ndryshimi i ligjit për Agencionin Kosovar të Privatizimit, me të cilën ndryshim parashifet
mundësia e bartjes së mjeteve në buxhet të konsoliduar të Kosovës për ato ndërmarrje të cilat e kanë kalu procesin e likvidimit dhe për shumën e mbetur do të kthehen buxhetit të konsoliduar në automatikisht do të kthehen në buxhetin e konsolidimit të Kosovës dhe ndrimi tjetër që është edhe ai mjaft i rëndësishëm është ndrimi politikës investive të këtij fondi të privatizimit i cili ka ndajtur këtë kohë në një konto të mbyllur dhe nuk ka qenë investuar, kështu që ju kena mundësi që ata kanë të drejtë të blejnë letra me vlerë të qeverisë, që në mënyrë indirekte ndikojnë në zhvillim dhe ju kena mundësinë që apo me ligj o jap mundësia që të investojnë në sistemin bankar të Kosovës, në depozita të ndryshëm dhe të rrisin këto. Edhe një pyetje para se me kalu te depozita. Vetëm do të thonë që sa i përket pjesës së shpenzimeve, koncepti i shpenzimeve në këtë buxhet është tërësisht harmoni edhe me kornizën e fatmesme të shpenzimeve, por është në harmoni edhe me orientimet programore të qeverisë dhe strategjinë zhvillimore të Kosovës. Kur i them këto, i përmendi 4 sektor strategjik ku janë para pa rritjet buxhetore. Do të marrim për sektor veç e veç, pasi që veç i përmendi, pastaj vazhdoni. Ajo është arsimi, shëndetësia, siguria, domethënë edhe drejtësia, edhe mjedisi kemë. Edhe jo në këto të katërt, është mjedisi, zhvillimi ekonomik, vazhdojmë pas këtyre. Vazhdojmë pas këtyre, domethënë kryesore është shundimi i ligjit, siguria, zhvillimi i arsimit, shëndetësia, zhvillimi ekonomik. Domethënë, ky është ai buxhet i cili i parashë këto shpenzime dhe unë mendoj që nuk ka buxhet konsumues, edhe nëse në shqiptim të parë dikush mund të thotë se buxhet konsumues, nuk ka buxhet konsumues, por buxhet reformues, buxhet i cili do të ketë impakte shumë më të mëdha në vitet në vijim, për arsye se ne kur po flasim për lirimet të prodhimeve, ne po tentojmë që me këto lirime të landës parë për prodhime të ndresim bilancin tregtar të Kosovës, i cili këtë moment nuk mbulot atë 12% me eksportin, mirë po ne po tentojmë që nëse nuk mund të kemi eksport, atëherë të kemi të ndalim importin dhe të bëjmë prodhimin tanë, i cili do e ndal importin është njëjtë si me eksportu. Më thonë, me këto lirime po shkojmë në fuqizimin e sektorit privat tanin dhe sektorit sidomos prodhues dhe atyre do të japim benefitet kryesore me qëllim të ndresë. Problemet kryesore makro të Kosovës është deficiti tregtar dhe numri përqindja papunësisë. Të dyjat janë ato. Kur e ndresim deficitin tregtar, rregullohet edhe numri të papunëve. Dhe me këtë buxhet parashihet rritja për 4.6% në normë reale të matur me bruto produktin vendor. Faleminderit. Zona Berame, a po shihni apo jo reformë të buxhetit apo buxheti ka me në kornizat, jo nuk është kohë gjatë kur keni qenë në qeveri. Cili është dallimi mes buxhetit të konceptuar nga qeveria Mustafa dhe këtij buxheti të qeverisë Haradinaj? Tani në fakt një buxhetin e vitit 2018 kemi pa me sy krejt tjetër, mendojmë që kemi analizu me terma shumë real, edhe definitivisht nuk e shohim as si buxhet zhvillimor dhe as si buxhet reformues. Ne e dim që qeveria Haradinaj është qeveria më e madhe që Kosova ka pasur ndonjëherë, ndoshta është qeveria më e madhe edhe në rajon. Është thjesht një buxhet i akomodimit të pikërisht të 22 ministrive, i krijimit të hapësirës për ministri të reja, të cilat në fakt për të cilat as në program nuk ka ndonjë domethënie dhe nuk ka tekst i cili tregon se çfarë do të bëjnë, po njëjtë është edhe buxheti i tyre, i cili ndoshta ju për fatin e mirë të i kalon buxhetin e ministrive të cilat janë themelu këtu e 15 vite më parë. Nuk e shohim si të harmonizuar me programin e qeverisë, përderisa në programin e qeverisë parashifet rritje ekonomike deri në 7%, ndërkohë që e gjithë planifikimi deri në vitin 2020 që në ka ardhur në buxhet është rritja ekonomike shkon në vitin 2020 mas shumti në 5.3%. Domethënë nuk shohim as këtu ndonjë harmoni. Në qoftë se thuhet nga përfaqësues të qeverisë se është prioritet arsimi, ne nuk e kemi pa që është prioritet arsimi, për shkak se janë planifikuar me u ndërtu nën shkolla dhe ato nën shkolla nuk përfundojnë as në vitin 2020, është shpërnda buxheti nëpër vite. Është shumë e dëmshme që ndërtimin i shkollave me zgjat
disa vite, është zvoglu buxheti për zhvillimin e programeve të mësimdhënësve dhe për zhvillimin e kurrikulave që besojmë që janë komponentat kryesore. Në anën tjetër, të siguria nuk kemi pa që ka fondet e parapame për transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në forcat armatosura, nuk ka fonde për mbrojtje. Nga rezia që derisa po elaboroni fjalën tuaj të kemi në dalje grafikat të cilat të kemi të përgatitura nga një analizë gapit për buxhetin e vitit 2018. Mund të vazhdoni? Derisa te shëndetësia është heq krejt fondi për sigurimet shëndetësore, një fond prej 35 milionëve, nuk ekziston më është një fond vetëm prej 3 milionëve. Besojmë që kjo është shumë e dëmshme, sepse ne reformimin e sistemit shëndetësore shohim definitivisht përmes fondit të sigurimeve shëndetësore. Është punu shumë qeverisjen e kalume, në qoftë se dikujt nuk i ka pëlqyer thjesht ajo çfarë është punu nga ish ministri, nuk mund ta eliminoj komplet skemën e sigurimeve shëndetësore, po duhet punohet edhe ato është dashur që të figurojnë në buxhetin e vitit 2018. Tek te hyrat kemi planifikimin shumë të vogël për rritjen, ndoshta në 7 vitet e fundit është rritja më e vogël e të hyrave, është 6%, ndërkohë që të hyrat nga tantiema janë rritë në qeverisjen e kaluar 22% dhe kemi 0 rritje të planifikuar për këtë vit. Ne kemi pa këtë buxhet edhe nga perspektiva e 100 ditëve pothuajse të qeverisjes së zotit Haradinaj. Kem pa që zoti Haradinaj me një vendim komplet të jashtëligjshëm ka fal 58 milion taks ujore vetëm disa kompanive. Në qoftë se ajo taks e vendosur në kohën e urmikut është e parësyeshme dhe zoti Haradinaj është i bindur definitivisht ai edhe pse është në krye të qeverisë nuk ka të drejtë ligjore të fal taksat e tilla, është dashur ta bëjnë një ligj me 3 nëna dhe ta sjellë në kuvend. Në kuvend janë 120 përfaqësues të popullit të cilët do të vendosnin nëse taksat e qytetarëve do të falshin. Këto as nuk janë politika zhvillimore dhe as nuk janë politika gjithëpërfshirëse. Tek lirimet tatimore dhe gjithçka tjetër që po pretendohet të bëhet kindse për të përmirësuar bilancin tregtar, ne nuk shohim hapa konkret për shkak se kemi lënë pakun fiskale 2.0, e cila ka qenë aprovuar me 17 korrekt të vitit 2017 dhe fatkeqësisht edhe sot e kësaj dite ajo pako nuk është implementuar. Po besoj që gjithçka ka qenë e gatshme, pakoja fiskale nuk ka qenë pako as e qeverisë Mustafa dhe as e ministrit financave, ish ministrit ka qenë pako e komunitetit e biznesit sepse janë 22 masat e cilat i kanë kërku bizneset. Tek shpenzimet, kemi pa rritje të shpenzimeve, dikun për 17%, nuk ka kurfar plani të kursimeve. Më lejoni t'ju them që në 3 vitet e fundit të qeverisë Mustafa nuk është bler asnjë vetur për institucionet e qeverisë së Republikës së Kosovës. Janë disa sosh, të cilat janë planifikuar në vitin 2018, dhe kjo nuk është as pak e pritshme. Edhe nuk është e pranueshme. Nuk ka plan të kursimit, ne kemi pasur planet të veçanta të kursimit, ka rritje të shpenzimeve pa ndonjë arsyeshmëri. Normalisht krijimi i 2 ministrive të reja jo vetëm që kërkon buxhet, edhe është i planifikuar, domethënë buxheti 10 milion dikun 9.8 milion për Ministrinë e Inovacionit, ndërkohë që janë 4 pak milion për Ministrinë e Zhvillimit Rajonal. Tek Ministria e Inovacionit e kemi thënë edhe në parlament jemi për mbështetjet e inovacionit, por as pak nuk na gëzon fakti që në buxhetin e Kiesës, që është agjencioni kryesor për mbështetje të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, ka vetëm 2 milion subvencione, janë 64.000 tatim pagues, të cilët deklarojnë tatim në administratën tatimore të Kosovës dhe mbushin buxhetin e Kosovës, ndërkohë që për startupet janë nda 7 milion. Besojmë që kjo nuk është një ndarje e mirë. Ne definitivisht mendojmë që është dashur një buxhet shumë më i madh për subvencionimin e ndërmarrjeve të cilat sot krijojnë vendet pune edhe prodhojnë. Lirimi nga taksat nuk është kushti vetëm për përmirësim të ambientit edhe përmirësim të bilancit tregtar. Definitivisht ndërmarrjeve tona duhet ju ndihmohet në proceset përpunuese, në avancimin e prodhimit në mënyrë që ato të mund të depërtojnë në tregjet e Bashkisisë Evropiane, qasje të cilën tash e 2 vjet na lejon marrëveshja e stabilizim asociimit. Mendojmë që ka pas hapësirë që ky buxhet të shpërndahet shumë më mirë. Nuk shohim një shpërndarje të tillë në 5 ministri të cilat merren dhe kanë kompetenca të njëra tjetrës për zhvillimin ekonomik, janë pothuajse vetëm 5% të buxhetit, sepse dikun
pothuajse të gjitha duke përfshirë dhe Ministrinë e Bujqësisë kanë rreth 100 milion, ose ma pak ndërkohë që po vazhdohet, domethënë me infrastrukturën rrugore dhe të tjerat, po neglizhohen. Tek fondi për veterant janë do 58 milion, ne sipas kalkulimeve tona ato para nuk janë të mjaftueshme, sigurisht që do të nevojiten fonde të tjera gjatë rishikimit të buxhetit. Është nda vetëm 1 milion për viktimat e dhunës seksuale, po besojmë që është prap mashtrim sepse nuk do të zgjidhet statusi i tyre. Besojmë që edhe këtu duhet bëhet diçka. Edhe ajo që na ka shqetësuar shumë është pikërisht buxheti nuk ka marrë parasysh historikin e projekteve. Ministritë e linjes në qeverisin e kalume, ju e dini që mandati është ndërprerë në gjysmë, kanë nënshkruar një sër memorandumesh të bashkëpunimit për projekte si në fushën e infrastrukturës, të terreneve sportive, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit e tjera. Projektet e cilat kanë qenë të buxhetuara në shuma prej 1 milionëve, sot i kemi në buxhet të buxhetuar me nga 100.000 euro. Edhe po besojmë që kjo nuk është e mirë. Ka shpërndarje politike të buxhetit. Do të thonë varësisht se kush i ka përveç analizës për buxhetit, mos i përmendet ministritë e reja. Ju keni provojë në qeverinë e kalume, a do të apo jo me pas ndryshime të ligjeve në mënyrë që të mos ketë doptifikim të kompetencave kur kemi parasysh Ministrinë e Inovacionit dhe Ministrinë e Diasporës dhe Investimeve Strategjike, sa ndërhyjnë këto ministri në kompetencat e sektorëve të ministrive tjera? Në fakt është bërë komplet një duplifikim. Me para Ministria e Zhvillimit Rajonal, koncepti i rajonalizimit edhe praktika e rajonalizimit me shumë sukses janë avitu prej krejt qeverive të mëhershme të Kosovës, edhe nuk është kriju një institucion e tillë. Kemi një ministri tash me buxhet mbi 4 milion, i cili ka një projekt për zhvillim rajonal, edhe absolutisht askush nuk ka qenë gjendje nga përfaqësuesit e qeverisë kur është diskutuar buxheti me na tregu se cili është projekti i zhvillimit rajonal, për shkak se të gjitha rajonet i mbulojnë ministritë e linjes edhe secila komune ka buxhetin e saj. Tjetra është kur e shohim buxhetin e Ministrisë së Inovacionit, ne shohim një buxhet prej 300.000 euro atje të ndara për tikun në shkolla, fondet ndame për universitet, derisa kemi një ministri të arsimit. Ju përmendet Ministria e Diasporës dhe Investimeve Strategjike. Ne kemi qenë si ish ministre, kemi qenë sponsorizues të ligjit për investime strategjike dhe besoni që Ministria e Diasporës askund në ligjin për investime strategjike nuk përmendet. Është kjesa, është ekipa ndërministrore, në ekipën ndërministrore fare nuk bën pjesë ministri i Ministrisë së Diasporës. Në fakt duhet ndrohet ligji në mënyrë që ministri i Diasporës të merret me investimet strategjike. Përndryshe do të ishte komplet shkelje ligjore dhe ndrimi i ligjit nuk është as pak proces i shëndosh për shkak se do e shty procesin, domethënë do të shpenzoj kohë komplet pa afat. Ministria e Inovacionit e ka dobësuar në masë të madhe Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë për shkak se një buxhet të cilin Ministria e Tregtisë dhe Industrisë me 7 institucione të pavarura dhe me kjesën për brenda ka mundur ta ketë dhe në mënyrë perfekte në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit ju ndihmoj edhe startupeve, po të nxjisë edhe inovacionin, po në të njëjtën kohë me krejtat buxhet domethënë ka mundur që t'ju ndihmoj edhe ndërmarrjeve të cilat për momentin janë tatim paguese të rregullta. Mos të harrojmë se janë 103.000 ndërmarrje aktive në Kosovë, prej tyre janë 64.000 tatim pagues. Kështu që buxheti i cili është ndapër për kujdesjen ndaj tyre është definitivisht shumë i vogël në krahasim me buxhetet në sektor tjerë. Faleminderit. Zotë Shahini, a po shihni apo jo dallim mes buxheteve të dy qeverive, pasi nuk është kohë gjatë që është ndryshuar qeveria dhe ju keni qenë pjesëmarrës në të gjitha grupet punuese për hartimin e politikave fiskale si në qeverinë e kaluar edhe në qeverinë e tashme, ku qëndron dallimi i reformave fiskale kryesisht edhe i përkrahjes së sektorit privat. Edhe njëra edhe tjetra qeveri, që po flasim për të dy qeverit aktuale dhe ato të shkuarën, nuk kanë ndonjë përparim të madh të rritjes së buxhetit, sepse edhe kjo qeveria e kaluara pa të thënë që kemë buxhetin mbi 2 miliard dhe ajo pa që nuk ka qenë 2 miliard. Dhe u bo shkurtimi buxhetor, u pa se ato kanë qenë vetëm dëshira dhe se nuk kanë mujt të realizohen. Kjo e ka dobësuar në një mas të madhe edhe vetë
ish ministrin e financave, për shkak se ne kemi besu se do t'jetë 2 miliard, dhe shpresoj që tashmë ministri aktual, që e kemi këtë buxhet, do t'a përmbush dhe nuk do t'vjen në fund të vitit që prapë thot nuk kemi mujt ta përmbushim, sepse po i kërkoj regjisë që të kemi grafikat me tekst në dalë, pasi që Gapi ka bërë një analizë të buxhetit të Kosovës dhe kemi grafikat e përgatitura për të hyra dhe analiza tjera të rëndësishme që janë të rëndësishme për shikuesit. Vazhdoni zotë Shenjë. Po. Dhe ne si Aleancë e Biznesit e kemi përkra edhe ish qeverin kur ka dalë që do të kemi në historinë buxhetin më të madh, 2 miliard euro, por edhe sotmen që tash e kemi këtë buxhet prap 2 miliard euro. Prandaj këto rritje nuk janë aq rritje të mëdha dhe aq që i përmbushin gjitha kërkesat e publikut. Vetë zavens ministri tha që ne kemi pas kërkesa për 5 miliard. Dhe me siguri që është kohë e shkurtë tash e qeverisjes Haradinaj që ne të dhëmë një vlerësim të drejtë se si do të mund që të arrit buxhetin, kur u tha se nga maj ka filluar të hartohet një buxhet i tillë, por shpresojmë që ka mujt të bëhet ndërhyrje, ka mujt të krijohet mundësia që të luftohet informalitetin në Kosovë, i cili është tepër prezent dhe ka vlerat e mëdha që mund të rritet buxheti drejt për drejti. As qeveria Mustafa nuk e ka bërë një gjë të tillë, por ne kemi pas rritje të informalitetit në Kosovë. Në ato dy agjencitë e të hyrave dogana dhe ATK kanë pas një performancë mirë në rritje. Ne po flasum për rritjet informalitetit. Banka Botnore ka thënë se informalitetin nga 33 në 35 dhe më vonë ka tendencë që ka shkuar më shumë se 35%, dhe kjo pavarësisht dogana dhe ATK-ja që kanë performanca të mira, edhe në këtë vetë kanë dhënë performanca pozitive të dyja këto agjencione, që por duhet theksohet se është rritë edhe vlera e maldrave në treg. Dhe kjo automatikisht rritë edhe vlerat e të hyrave. Nga grafikonet që i pam në atje më herët, u dukt se nga viti 2016, 2015 dhe 2017 kemi një ramje në përqindje, por vlerat nominale janë më të larta se sa që vetë vlerësohen atjen si pas përqindjeve. Prandaj nuk duhet të hutohen se në këtë vetë ka përqindje më të ullt të vijave buxhetore në sektor apo në ato ku janë planifikume, por ka vlerat të cilat janë më shumë të rritura. Prandaj ne e mendojmë se edhe pakove 2 fiskale për cilën qeveria Mustafa gjatë vitit 2015 dhe vitit 2016 ka tentuar që ta fut në treg në të mirë të ekonomisë së vendit. Kemi dhënë disa herë rekomandime, ashtë thonë që do të futet në fuqi nga data 1 janar, nga maj, nga data të ndryshme, dhe nuk është bërë një gjë e tillë. Tashmë qeveria Haradinaj ka dhënë një datë nga në janari të vitit 2018, ku në gjitha masat, përtej masave të pakos 2 fiskale ka pa dhe disa masa tjera, ato ne i mirëpresmi. Dhe besojmë që në ato që gjithë ky buxhet do të rritet pa u rrit vlerat e taksave për biznese. Kjo është diçka e mirë, kjo është pa e rëndu biznesin, por duke e lirue. Këtu jep një shenjë se edhe informalitetit në format të tjera do të mund të luftohet. Por përderisa subvencionet për biznese dhe për kompanitë e reja, kompanitë që kanë inovacione, Ministria e Inovacione vetëm 10 milion ka buxhet, dhe ato është një vlerë tepër e vogël, kur ne dimi të rit tonë dhe njerëzit tonë që kanë ide të mira nuk kanë pas buxhet, nuk kanë pas mundësi që qeveria në kaluarën të mbështet, ata kanë shku dikun jashtë. Tash është një mirë se e kemi një qeveri kaq të madhe, nuk e kemi ligjin për qeveri. Dhe sikur të kishim pas një ligj, ne nuk kish mujt askush të rritë qeverinë. Vazhdon trendi i rritjes të qeverisë nga
vitin e vet. Kjo me siguri që janë më shumë matematika politike, në mungesë të ligjit, dhe shpresoj që ne duhet të nisëm nga ajo se çka po bën qeveria, jo sa vetja të punësuar, për arsye se mund të kemi shumë punësuar dhe mos punojnë asgjë, por mund të kemi edhe pak punësuar dhe të japin efikasitetin në vend të punës. Ne si Aleancë e Biznesit besojmë që gjitha këto masat të cilat janë marrë dhe pritin të fuqizohen nga ne janari vitit 2018, do të jetë një infuzion i mirë për ekonominë e vendit, për prodhuesit e vendit, për bizneset, sepse gjitha parametrat e vitit kaluar kanë thënë se ne kemi pas ramit investimeve. Me gjitha ato që janë dhënë se në Kosovë është letë bëhet biznes. Shifrat kanë treguar ndryshe se investimet ne kemi pas më shumë se 93 milion, më pak investime në vitin e kaluar se një vit më herët. Kjo nuk është performancë e mirë që mund të lavdrohemi se kemi bërë punë të mira, por kjo është një shansë e mirë që ti përmirëson qeveria Haradinaj gabimet dhe të ketë performanca më pozitive. Buxheta, ka mundësi jo në veç pak me zotin shkurt me zotin Shahini. E para është arsyeja gjithë po mendoj edhe publiku i gjanë edhe pse nuk është realizuar buxheti 2 miliardë qeverisë Mustafa, për shkak se qeveria ka në muajin maj. Do të thonë na kemi pas 4 muaj punë normale dhe mandej qeveria ka qenë qeveri në detyrë dhe kemi pas procese zgjedhore. Kështu që nuk ka pas shansa. Ligji për AKP-n, edhe fondet e AKP-s edhe klauzola e investimeve, të cilat janë kundërshtuar shumë në atë kohë edhe nga opozita dhe nga partneri ynë i koalicionit, ish partneri, tash njëjtat fonde i kemi. Kemi edhe fondet e AKP-s, i kemi edhe fondet e klauzolës e investimeve që mbulohet deficiti primar buxhetor. Kjo është ajo. E tjetra, ka pas luftim të informalitetit, më lejoni t'ju informoj, sepse në 2 vite 7 muaj të qeverisjes, 400 milion euro janë rritë të hyrat tatimore. Dhe më thanë për 30%, ma shumë kemi pas së në vitin 2014, ndërkohë që planifikimi për 3 vitet të ardhshme është një rritje prej 17%. Zoti Shahini, unë vetëm muj me thanë që përfaqësues të biznesit kur marrin anë politike nuk dalin as pak mirë, për shkak se jeni në pozicionin që prej cilës do qeveri me kërku më të mirën e mundshme. Qeveria Mustafa e ka futur në fuqi në vitin e parë të qeverisë së saj pakon fiskale ne, ku shumë biznese kanë realizuar investimet e tyre, linjat e makinerisë dhe pothuajse pjesa më e madhe e inputeve kanë qenë të liruar prej taksës doganore. E dini ato, do më thonë, kanë qenë disa pika. Pakoja fiskale 2 është implementuar, arsyeja është aprovuar në kuvend me 17 korrekt siç e ceka. Tjetër, qeveria është e madhe, unë po besoj që qeveria e madhe ma shumë duhet me i pengu komunitetit të biznesit se sa mund si deputete e kuvendit të Republikës e Kosovës, sepse janë taksat e juja që e mbushin buxhetin edhe sot paguajnë 70 zavendës ministra në qeverin Haradinaj. Edhe ju definitivisht e dini që 6 zavendës ministra në një ministri nuk janë aty për me kry punë, ata janë aty për me marrë rrogë, sepse nuk kanë histori në ndonjë qeverie diçka tillë. Zotë Shahini, po ma shumë kritika adresojnë ndaj zavendës ministrit, sesa ndaj jush, edhe ju do t'ja fjalën pasi të përfundoj zavendës ministri fjalën. Dëgjoni numrat shpeshherë flasin dhe. Në këtë buxhet ne kemi rrit investimet kapitale në 687 milion, që dhe më thonë 37% ma shumë se qeveria e kalume. Saj për këtë hyrave, në piflasin veç një onë. Hyrat janë rrit, në që se shojmë 2014, 2017, është e vërtet që po thotë deputetja, mirë po në qëtë periudhë merini ndryshimet fiskale që i ka ndodhë dhe do të shini. Ka lirime fiskale, po ka ndryshime fiskale që të kanë ndiku shumë negativisht në standardin qytetarëve. Këta të vështrohin 5-16 dhe ka qut 18, kanë rrit akcizë naftës, gaznave, akcizë duhanit, dhe kanë rrit shumë gjëra tjera. Nëse s've që u mbledh rritjen. A ka mundësi unë veç një pyetje? Jo, unë zbona. Zavendës ministër që unë veç një pyetje, në qoftë se masat fiskale, siç po e përmend ngritja enorme së TVSH-s prej 16 deri në 18. Akciza në naftë dhe të tjera në duhan. Më tregoni ju mu, sepse i keni thënë disa herë që kanë ndiku negativisht.
ju, apo planifikoni që me ullë të vëshën, prej 18 në 16, nëse është e keqe, apo planifikoni me ullë, apo planifikoni me ullë akcizën në naft, apo planifikoni me ullë akcizën në duhan, sepse unë kur jam e bindun që një mas që e ka vu një qeveri para prake është e keqe, ato me një vendim edhe regulohen. Dhe më thonë, ngritja e të vëshes ka qenë masë e domosdoshme, kështu që nuk ban veç me adresu kritika. Ju e dini shumë mirë që vetëm e mbledhjen e kuponëve fiskal, 33 milion janë kthy administratës tatimore, po është luftun masë madhe evazioni fiskal. Administratat tatimore po donë me e kthy prap të njëjtin model. Ne kemi dhënë stimuj, nuk e kemi luajt rolin e policit, po s'ka problem, patjetër, vetëm që më tregon a keni me ulë të vëshën, qofse Na mi urë të vëshën, jo, se kena po unë thash, politika, jo ka qenë mirë, ajo instalu të është me ullit. Jo, mund është me ullit. Jo, në mundin për nëzera, po s'mundin me kriju tyra. Jo, po nëse ka qenë e keqe, po pikërisht për atë arsye, edhe juve ju duhet tyrat. Akciza naft. A doni me heq? E keqe ka qenë akciza në gaz. A doni me heq? Nga dal, to do të rishurtohen, dhe jo do të rishurtohen. Pse këshia, mund të mi zbërthy, do të... Të në këshia se të dyjat përdorën në prodhem. Edhe unë përdorë në mas... edhe nafta, edhe gasi përdorën edhe për nëzime të qytetarëve për krejtë. Ta i kanë rri dhe kanë bërë që qytetarët të mësujnë malin dhe shkatrojnë malin. Na duhet me bo politika fiskale të cilat shkojnë në të mirë qytetarëve. Mere një shportën para pakos ne dhe pas pakos ne e shini që o rritë. Shportën e konsumit. Po në konsumit për qytetarë tjeshtë, mere një krejt analizat, i keni, mos më ndigoni mu dhe i shini mrenda që në ndryshimet fiskale këta e kanë rritë shportën për qytetarë. Kështu dhe i statistikave, sa ta bërë analiza. Po, mere një jetin statistikave, e shini dhe shini që e kanë rritë. Rritja e të vëshëj. Ajo është një rritje permanente, historikisht që 20 vite ndodhë. Dhe nuk keni mujtë me arritë 687 milion, dhe gjonë edhe ju keni pas 19 ministri. Po jo 22. Po mirë, sot jo 21. E kena Ministrinë e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë. Mos mendoni që e ka zbulu Kosova, as që është e mundun që kalim të na. Këqyrë një plot shumë shtete e kanë këtë ministri. Dhe me këtë ministri, na do të mendu jo vetëm për ndërmarrje të cilat funksionojnë dhe kanë qasje në kapital, dhe ne kena një pjesë qytetarëve që kanë inovacione, që kanë ide dhe nuk kanë qasje në kapital. Dhe na duhet me ju mundësu me pas qasje. Dhe në qofë se na me Ministrinë e Inovacionit japim 9 milion euro për start-upe, unë nuk di pse duhet me reagu. Këto start-upe, edhe nëse to 9 milion, nuk kanë me qenë vetëm për inovacione, po dhe për ndërmarrjet ekzistuese që janë, të cilat kanë prodhim për eksport, ky ministri, si Ministri dhe Ndërmarrësisë, do t'ju ndihmon edhe këtyre. Kur farë konflikti me kjesë nuk ka. Ka shumë konflikt. Nuk kanë me pas. Se janë të kjarë të gjërat. Kjesë e ka politikën e vetë, edhe këte ka. Po në qofë se kanë, këto janë institucionet që da të bashkurojnë me zveti, i koordinojnë dhe nuk mundëm i marë si të zeza. Dhe gjo, unë e sot, kom di, 7 milion për start-upe dhe 2 milion për 64.000. 7 milion janë subvencione, 9.8 milion në buxheti inovacione. 800.000 tha, sot kemi qenë në komitet, ka qenë edhe shaj, edhe agimi. 7 milion janë subvencione. Vesh një që kom di sot, për Ministrit Beqaj, në ka jap një informacion të cilin nuk e kom dit, e kom shu sot, dhe të regon për një analizë të OECD-s që e kam bo për profesionet ekzistuese sot, që jo në Kosovë, për 20 deri 25 vjetë, 65% të profesioneve që sot ushtrohen në Kosovë, nuk kanë me ekzistu ma, kemi dëgju. Dhe na duhet me ndajt, na duhet mos më jap arsimit pare. Unë po thom. Po ju keni zbrit pare të arsimit. O zbrit fondi për zhvillim të kurrikulave dhe o zbrit fondi për zhvillim të sindansave. Këtu shkruajnë krejt. Merrini shënime që ku i keni dhe i shihni për ministri. Ministria e arsimit ka rritje 21%. Ministria e Shëndetësisë njëjtë ka rritje. Ka rritje. Institucionet sigurisht, më rëpyre. Ministria e Drejtësisë ka rritje. Këshilli gjyqësor ka rritje. Këshilli prokurorial ka rritje. Veç pak, veç referencat që po i ban me përqindje janë me buxhetin e rishikuar. Dhe nuk mundesh me ba referencë dhe me krahasu buxhetin e vitit 2018 me buxhetin e rishikuar. Ne krejt jemi të pajtimit që buxheti i vitit 2017 për shkak të cikleve zgjedhore nuk ka pasur mundësi
që të realizohet. Që ku e ki bugjetin e vitit 2017. Unë po ju them juve që ne kemi rënje për 40% të bugjetit për zhvillim të kurrikulave, të bugjetit për zhvillim të mësimdhënësave. Unë nuk e di, nuk e kam votuar rishikimin, e kam votuar kundër. Deputet, e ke votuar kundër. Veç dëgjoj, të bugjeti 2017 meri kategoritë të hyrave, analizoj asnjë soprek. Ju i keni pas të hyra, 1.725. 22% kemi pas rritje të antjemes, 0% kemi planifikur rritje të antjemes. 1.725 milioni në konë të hyrat. Si ka prek të hyrat. Juve o ndryshu vetëm shpenzimet. Jon hek, vetëm të shpenzimet. Dhe më thonë, të tyrat nuk ka. Dhe të shpenzimet ju ka hek veç klauzula. Dhe ju ka hek o hek AKP-ja. Për arsye që kone pa mundur mi realizu. S'keni pas dyshim të ligjit. Po tash kur e krahason rritjen e buxhetit, po e krahason me buxhetin e rishikuar dhe jo buxhetin e planifikumit. Nuk pi krahason e tyrat i ki pas 1.725. Na i kena 1.829. Buxheti për zhvillim të kurrikulave për 40% dhe për zhvillim të programeve për mësimdhënës. Rezultati i PISA-s nuk mat banka të reja dhe shtëpit dhe shkollat 3 milion që kanë kushtu, të cilat pas një vitit të ndërtimit kanë fillu të piki. O rrit bugjeti arsimit për 22%, 260.000, sa e keni pas ju? Djenin e punëtorve masin, djenin e punëtorve të arsimit, të cilat mujnë me, është rrit po, në pikat kyqë, po çdo buxhet, cila do qeveri që e ka, po shpërndarja, nuk po pajtohemi me shpërndarjen, kjo është problemi, nuk jem kundër mbështetjes së inovacionit. Është mirë që të kemi 7 milion për inovacion, po nuk mundemi me i lanë në 2.064 tatim pagus. Unë po ju thënë juve, po ju thënë. Gjobra ta 2 milion nuk jonë, na i kena liru prej taksave, apo tojmë i kena liru prej taksave doganore, i kena liru prej pagesës tatimit në kufi. Dere me tani nuk e keni bo asë një lirim. Me 1 janar 2018 si fuqi pakoja e re fiskale, është e vërtet që ka fillu në qeverinë e kalume, kush mund më thonë që s'ka fillu. është aprovu. është aprovu, po o jetë vetëm aprovim, pa përpunim të dokumentave. Jon përpunu të gjitha regullat, edhe me 1 janar 2018 hypë në fuqi. Të më thonë, fillon implementimi i pakos fiskale 2 me 1 janar 2018. Lirimi nga taksat nuk është i mjaftueshëm, sepse na duhet avancimi për veç edhe që to ta vazhdoj. Ju e keni pa programin e Severis, e keni pa strategjinë e zhvillimit ekonomik, dhe në qoftë se është atje i pari o sundimi i ligjit. Dhe ju po thuni, nuk ka në sundim të ligjit. Na po thujmë, o keni bugjetin për para. Ministria e Drejtësisë e kena rrit 9%. E kena rrit Këshillin gjyqësor 12% ja kena rrit 8% bugjetin. Këshillin prokurorial 27%. Ju kena punësimi 690 vetëvetëri. Nuk jonë vetë gjykatës. Aty jonë punëton dëmsh, asistenta, krejt që kanë mongi. Dhe ata që kanë kërku, ata e di më mirë se na, dhe na ju kena aprovu. I kena rrit për AKI-n, kena rrit për Agencionin Antikorupcion. Asjon këto elemente që e fuqizojnë sistemin e drejtësisë dhe sistemin e ligjit. Zoti Gashi, sistemi i drejtësisë para se me pas nevojë për buxhet ka nevojë për pavarësi. Dhe me skandalet që pëdalin si përfaqe, për çdo ditë, dhe më thonë, një gjë e tillë nuk ekziston. Politika ka dur të futuna. Çfarë ndikimi ka kjo qeveri? Na gjyqësor kur e ka gjetë gaçën. Ju e keni instalu. Gjyqësorin e ka gjetë, po janë profilet caktuar të partive politike të cilat e kanë ndërhyrjen aty. Mirë, po shpërndarja buxhetore definitivisht nuk është shpërndarje. Është shpërndarje politike dhe nuk është buxhet zhvillimor. Veç që të mundalë të që kjo shpërndarje politike. Na po thojmë, edhe kur do e vërtetojmë, edhe me këtë buxhet është pajtu dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, edhe partnerët e ndërkombëtar. Dhe po thojmë, është bërë ndarje për ngritjen e në sociopolitike, siguria, drejtësia, arsimi, shëndetësia. Jo, shpërndarje politike kënë komuna. Komunat i kena rritë për 9%. Mereni komunat, 492 milion kur komunat s'kan pas para. Projekte të cilat shkojnë prej ministrive të linjës në për komuna janë projekte komplet politike. I kemi disa projekte të cilat kanë qenë të planifikume, kanë memorandume të bashkëpunimit, kanë fillu projektet me implementu. Është rasti fush Kosovës, i Podujeves, i
pejes, projektin pej 1 milion euro që ka qenë i planifikuar dhe është marrëveshja në mes të Ministrisë së Kulturës dhe Komunës së Pejes, sot është i planifikuar 100.000 euro në buxhet. Më thonë, kjo është definitivisht një shpërndarje politike, derisa të një komunë juja diku tjetër, të cilën s'po du me e përmend, dhe më thonë, kemi buxhet 1 milion euro. Memorandumi mirë kuptimit nuk o element, apo po thomë, i cili prodhon atë juridik për me nda buxhet. Mereni buxhetin e vitit 2017. Që se ta merë buxhetin e vitit 2017, që cilën e keni tabelë. Po, deshta të para po më atje. Do është memorandumi, po buxhet që të para po. Deshta të ndihmoj ministreshës pak deputetës që gjithë shka shef politik, mendoj që po gaban, kur thani se përfarsus të biznes janë politik. Edhe ne jemë pjesë e shoqërisë, edhe në politikë, edhe në publikë, edhe këta djone, edhe qeverije, këta në gjitha institucionet publike. Prandaj, kur flasëm për pako fiskale, ne e hape vetë këtë temë që nuk do ashtë ta hape, vlerësimet e aleancës biznesit janë që pako një fiskale e ka rëndue qytetarin publikun për 68 milion euro. Zavendës kryeministri juaj, i partisë të uaj, ka thonë rreth 80 milion euro është ngarkue. Kjo, pako një fiskale, është ngrit të vëshëja nga 16 në 18% në 100.000 produkte që i bjen 12%. është zvoglue të vëshëja nga 16 në 8% në 13 produkte esenciale, po këto nuk e ka po qytetari. Nuk e ka ndi qytetari. Prandaj, efektet e pakës... Më falë, nuk të kam ndërhyj asnjëherë. Dhe nëse kjo ka ndodhë, atëherë ne nuk e shohëm si shumë të levërdishme për biznese. Nëse po flasëm që janë 103.000 biznese, ju thatë, që janë aktive në Kosovë, vetëm 240 biznese, pra nga pako fiskale, ne kanë përfituar. Vetëm 240. Kjo është mendoj që kjo është e vogël në krahasim me pritjet e mëdha. Pako 2 fiskale ka qenë një marketing politik dhe sa herë qeveria ka dashur të bën një marketing politik, i ka mbledh bizneset dhe përfaqësues të bizneseve dhe i ka tubuar herë në Prishtinë, herë në Mitrovica, herë në Prizren për pakon 2 fiskale dhe 2 vjet i ka marrë kjo. Parametrat e vitit 2016 edhe vitit 2015 tregojnë që janë parametra ekonomik të dobët në krahasim me vite ndër vite. Thamë që investime... Po thotë që e njëjta pako ka mendu për 1 janarit, është e mira e keqe kjo pako? Kjo, ndëgjoj tash, kjo pako 2, është reformuar edhe me disa masa shtesë, edhe tek mazuti, edhe tek gazi. Ka qenë masa e mazutit edhe gazit. Mazuti ka qenë pakon fiskale 2, i aprovum. Dhe gjitha këto kanë marrë që nga 1 janarit të jenë në fuqi. Është e vërtet që qeveria Mustafa në shkurje 10 ditë para se të shkon, e ka aprovuar pakon 2, e cila ka pas kohë shumë më herët, po ajo vetëm aprovimi nuk ka qenë mjaftueshme, është dashur që të përcjellet me ligje, ministresha e din këtë punë. S'ka pas kuvend. Dhe nuk ka normal që s'ka pas kuvend, se kuvendi është dashur të shtyhet edhe kjo aprovimi, se nuk ka pas ndonjë efekt edhe që është aprovuar. Prandaj ne nëse flasim për efektet në politikat fiskale në vitin e kaluar neve na kanë treguar se nuk kanë qenë të mira, nuk kanë qenë të favorshme. Edhe se banka botërore thotë se ambienti për biznes në Kosovë po përmirësohet. Nuk po përmirësohet, nuk është e vërtetë kjo. Është e vërtetë që është përmirësuar ambienti ose regjistrimi i bizneseve. Kjo është e mirë që në asnjë vend nuk ka në region që për një ditë regjistrohet një biznes. Por në ditën e nesërme fillojnë ngarkesat politikave fiskale, politikave tatimore të ndryshme që ato janë tepër të rëndura. Ne mendojmë se qeveria Haradinaj, duke pa gabimet e qeverisë së kaluar, në përmirësimet e ambientit për biznes, do të mund të jetë e suksesshme. Nëse e përcjell gjithmonë ato gabime, po nëse e përcjell gjithmonë ato që vetëm premtime, edhe kjo qeveri, ne do të jemi prapë këtu, në një emision tjetër, do të themi se nuk kanë dhënë ato që kanë premtuar. Zotë që jemi në fund të emisionit, nga 2 minuta i kemi, pasi që regjia po më informon që do të me përmbyllë emision për shkak të skemës programore. E para është pako fiskale 1 dhe pako fiskale 2 kanë ofruar në fakt beneficione për të gjitha ndërmarrjet në Kosovë,
kanë përfitu vetëm 240, nëse ju i keni listat e tilla, për shkak se 240 ndërmarrje kanë importu makineri edhe kanë investu edhe ato kanë qenë lirume linjat e makinerisë. Për herë të parë në qeverinë Mustafa, prodhimi është vu në pozitë më të favorshme ose të barabartë me tregtinë, për shkak se për 15 vite më herët politika tregtare kanë qenë në favor tregtarëve dhe nuk kanë qenë në favor të prodhuesve. Për neve definitivisht çon pesh shumë më shumë vlerësimi i bankës botërore prap së disa përfaqësuesve dhe asociacioneve të biznesit, të cilat janë shumë më të politizuar se partitë politike. Për neve ka shumë rëndësi që bizneset e kanë çmu punën tonë, edhe kanë përparu. Indikatorët negativ para zgjithasht edhe ramja e investimeve të huaja, kemi thënë disa herë, nuk është bën për shkak të politikave të gabuara, është bën kryesisht për shkak të jo stabilitetit politik, në cilin shumë faktorë kanë kontribuar, edhe këtë dim, edhe me përfaqësu biznesin duhesh me ditë që stabiliteti politik është parakusht për investimin në secilin vend. Sot vendet nuk konkurrojnë shumë me politika fiskale, sa konkurrojnë me stabilitet dhe garantim të investimeve. Këtë fatkeqësisht në qeverisin e kalume nuk kemi mujt me ofru për shkak se kemi punu në kushtet e jashtëzakonshme. Unë edhe njëherë po e them, nëse TVSH-ja ka qenë gabim, akciza në mazot, akciza në duhan e tjera, duni me kërku prej qeverisë Haradinaj që me rishiku ato, nuk ka me rishiku, nuk kanë plan me rishiku, nuk janë planifiku me u rishiku në 3 vitet e ardhshme, për shkak se buxheti duhet mbushet dika. Na kemi pas masa shumë stimulative për luftimin e informalitetit, si që thash me kuponet fiskale dhe në forma tjera, thjesht nuk kemi dashur me lujt rolin e policit, karshi komunitetit e biznesit, të cilët në gjitha format janë kontribuesit kryesor të mirëqenies ekonomike në vendet dhe buxhetit Kosovës. Kem dashur thjesht që me kriju politikat mira në mënyrë që ata me undi mirë, edhe me ju dhënë shembuj të shpenzimit shumë racional të paras publike që ata me u motivu me i pagu taksat e shtetit. Unë shpresoj shumë edhe lutna që qeveria Haradinaj ka me shku në hapat e shpenzimit racional të shpërndarjes buxhetit edhe do të vazhdoj me politikat e mira ekonomike të cilat ne i kemi bërë. Faleminderit shumë. Kështu, po flasim për politike ekonomike të cilat janë ndërmarrë gjatë periudhës 3 vjeçare, 3 e gjys, dhe po flasim për një bilans tregtar i cili për çdo vit do të përkeçu. Çfarë janë ato politike ekonomike që nuk kanë ndikuar në bilans tregtar? Domethënë, për mua rezultati shihet aty. Shihet në ramjen e të papunëve, shihet në deficitin tregtar, shihet në këto gjëra, shihet në rritjen e të hyrave, shihet në rritjen e prodhimit vendor. Ne këto shënime të cilat i disponojnë, merreni në statistika, merreni në departamentin makro të ministrisë, merreni në bankë qendrore, do i shihni që këto nuk kanë ndryshim. Na po flasim për investime, atëherë mund të themi direkt, le të ma tregojnë një greenfield investim që ka qenë Kosovë, pej fillimit deri në fund. Investimet janë, e di që llogariten, e di që bëhen, është mirë që janë edhe ato, e tregojnë pak gjellëgarin kapitale, na rregullojnë, është në rregull, janë dividendat, janë ato, kreto në rregull dhe ato ku kush nuk pi konteston. Kreto ato janë varë për vitit në vit, kur ka shti Bektelenka kamiona, o bo si hyrje, kur i ka qit Bektelenka të bëhen dalje, dhe këto janë kretë, kur tregon Bektelenka fitim, tregon investim, ajo mbas 2 muajve që të jashtë apet atë fitim, dhe këto janë ato ndryshimet të cilat kanë ndodhur te investimet dhe nuk mbara shupit. A ka me ndiku Bektelenka dhe në gjatë qeverisjes juaj, zoti Zavens ministër? Ka me ndiku, atë sa ka fort, shumë ma pak ka. A e dini ju që importimi i makinerisë regjistrohet si import? E di që është regjistrohet. Po. Do më thonë edhe ajo, edhe ato e keni po. Edhe kështu po thonë. Për mbledhjen. Po thënë shpenzimet i kam pas në kontrol, janë rrujt, i kam bu. Këta kam pas shpenzime me rishiqim buxhetit. 1 miliard e 811 miliard. Dhe kam pas investime kapitale pa pak qëra. Jo, investime... Na i kena 2 miliard e 82, po i kena këtu parasysh edhe këto 2, edhe akë pëhin edhe këtë klauzulën investime. Pjesëmarrja investime. Nëse e hekim, ju e shihni që na jena ma pak shpenzues edhe me këtë
kabinet glomaz që po thojnë, edhe me Pjesëmarrja krejt, absolut po jo. nuk ka që, qëre, mirë, nuk ka mirë mu mirë, duhet mu kap në substancë. Pikërisht në substancë. Jo në numër, Pjesëmarrja e investimeve kapitale në buxhetin tonë ka qenë 32%, pjesëmarrja e investimeve kapitale, buxhetin e juaj 32%, tek ne është 36%. Në shpenzimet e përgjithshme. Na kemi kriju 40.000 vende të reja të punës, i kemi rrit investimet e huaja prej 150 milion e 400 milion, jemi rrit në rangimin e institucioneve kredibile, këto janë indikatorë që s'mundet me i mohu askush. Edhe kemi rrit 400 milion të hyrat, zona, kretë mila që Faleminderit shumë. Veç po du me përkujtu se harrova në fillim të emisionit që në emision kanë qenë të ftuar edhe 2 deputet televizis, vendosë zoti Alilaj dhe zoti Mytar Haskuka që ka qenë deri 10 deputet i Kuvendit Kosovës sa shkruetari i prezidentit. Mirë, po për shkak të tyre objektive nuk kanë mund të vinë në emision, për shkak mirë kuptojmë. Faleminderit shumë për vëmendje, mirë po afshim javën e ardhshme.